Këto janë lajmet e orës 15 këtu në Top Channel, ku ndër të tjera do të ndiqni. Shteti Islamik ka marrë përsipër sulmin terrorist. Dje në Manchester, pas një koncerti në shënjestër të një atentatori të vrasës, ishin të rinjt dhe fëmijët që po dilnin nga një koncert i popstarit amerikan Ariana Grande në Manchester Arena. Shpërtimi kamikazi mori jetën së paku 22 personave dhe plagosi 59 të tjerë. Dëshmitarët treguan se askush nuk i kishte kontrolluar para hyrjes në koncert. Kryeprokurori Adriatik Lalla certifikoi listën e kandidatëve për deputet Partisë Socialiste si të pastër, ashtu siç kishte njoftuar javë më parë Top Channel. Kreu i akuzës konfirmoi se vetëm Partia Socialiste kishte kërkuar kontrollin e listës paraprakisht dhe se në listën përfundimtare nuk kishte futur asnjë nga personat që rezultuan problematik. Në ditën kur ministrat e propozuar nga PD morën detyrën në qeveri, kryeministri Rama tha se pavarësisht marrëveshjes, PD vazhdon të mbetet rrezik për vendin. Në 25 qershor ata ikin nga qeveria nëse na jepni 71 mandate, tha Rama. Në të kundërt, timonin do ta ketë Partia Socialiste, tha Rama, duke paralajmëruar me ironi për pasigurinë e mbajtjes së aleatëve në koalicion. Ilir Meta i është kundër përgjigjur nga larg, po me ironi kryeministrit, ai shprehu kënaqësinë për marrëveshjen e re dhe kërkoi të përshëndetet Rama që fitoi besimin e Bashës dhe krijuan qeverinë e besimit. Por për koalicionet e reja, Meta tha se LSI është krah hapur, ndërsa përmendi edhe moton e tij të njohur me qetësi e dashuri, por këtë herë duke shtuar pa xhelozi. Dialogun mes Kosovës dhe Serbisë do të vazhdoj pas zgjedhjeve. Lobimet perëndimore ishin për ulje tensionesh në rajon, por zhvillimet e fundit bën që gjua e vjetër të rikthehet në vizionet e reja. Prishtina po futet në zgjedhje, ndërsa Beogradi ndodhet në një situatë tranzicioni, kur kryeministri Aleksandar Vučić pritet të inaugurohet në krye të presidencës. Ballkani cilësohet si fuqi baruti, por tashmë studiuesit mendojnë se ai dhe jo Afrika është vendi i lindjes së njeriut. Deri tani mendojnë se ndarja nga majmuni ndodhi në jug të kontinentit të zi, por studiuesit gjetën në Greqi dhe Bullgari element shumë më të vjetër se ato të zbuluara në Afrikë. Shteti Islamik ka marrë përsipër sulmin terrorist dje në Manchester pas një koncerti. Në shënjestër të një atentatori të vrasës ishin të rinjt dhe fëmijët që po dilnin nga një koncert i popstarit amerikan Ariana Grande në Manchester Arena. Shpërthimi kamikazi mori jetën së paku 22 personave dhe plagosi 59 të tjerë. Dëshmitarët treguan se askush nuk e kishte kontrolluar para hyrjes në koncert. Terrorizmi goditi sërish në mënyrën e tij më mizore, me një çmenduri të shtyrë nga dëshira për të vrarë sa më shumë perëndimor, dhe në shënjestër vuri të rinj të mbledhur në koncertin e Ariana Grande në Manchester mbrëmjen e së hënës, mes 22 viktimave të shpërthimit të fuqishëm që tronditi qytetin britanik, kishte edhe fëmijë. Tashmë nuk ka dyshime se sulmi që këputi në mes shumë jetë të reja dhe plagosi 59 persona ka sfond terrorist. Nga Downing Street, kryeministra Theresa May deklaroi se zyrtarët e sigurisë mendojnë se e njohin identitetin e kamikazit dhe se po përpiqen të shohin nëse ka bashkëpunëtor. BBC njoftoi se Shteti Islamik e ka marrë përsipër përgjegjësinë e sulmit me një deklaratë të lëshuar në aplikacionin e mesazheve Telegram. Përkrahasit e ISIS-it kishin nisur ndërkohë të festonin në rrjetet sociale. Shënjestra e sulmit u bë Manchester Arena, vendi ku sapo ishte mbyllur koncerti i këngëtares së popit. Dëshmitar okular rrëfejnë se si bomba goditi aty ku kanë synuar edhe akte të mëparshme të kësaj natyre në vendet e tjera europiane, tek ndjenja e qetësisë dhe sigurisë. Ne ishim në anën tjetër të vendit ku besoj se ndodhi shpërthimi. Ariana Grande sapo kishte përfunduar këngën e saj të fundit dhe në ajër ishin lëshuar balona me helium. Pikërisht në atë moment dëgjuam shpërthimin dhe u kthye me pam të tmerruar njëri tjetrin. Sikur donim të thoshim, jo, nuk është ajo që shohim gjatë gjithë kohës nëpër lajme, nuk mund të na ndodh ne. Bomba e shpërthyer nga atentatori vetvrasës besohet të ketë qenë artizanale. Njerëzit kanë parë në tokë gozhda dhe bullon metalik. Ndoshta kjo është arsyeja pse një pjesë të lënduarve kanë plag në këmbë. Një nga të mbietuarit, 17 vjeçari Kieron Ferris, i tha agjencisë së lajmeve Reuters se askush nuk ja kishte kontrolluar çantat e shpinës përpara se të hynin në koncert. Nuk na bën asnjë kontroll kur hym në vendin ku mbajt koncerti. Edhe shokët që takuam pas ngjarjes na thanë se edhe ata nuk i kishte kontrolluar njëri. Unë i frekuentoj shpesh evente të tilla dhe jam mësuar që për arsye sigurie çantat të na verifikohen. Shpërthimi ndodhi në kohën kur të rinjt kishin nisur të largoheshin nga auditoriumi gjigant. Momenti kur dhe kontrollet e sigurisë ishin më të dobta.
Në rrëmujën e krijuar pas sulmit, disa fëmijë ndarë nga prindrit e tyre dhe ende nuk janë bashkuar me ta. Nga e gjithë bota pati reagime pas ngjarjes së rëndë që shtyu Theresa May të paralajmëronte mundësinë e atentateve të tjera. Kancelaria Angela Merkel tha se Gjermania qëndron në krah të Britanisë. Ngushëllime për viktimat kanë përcjell liderët e BE-s dhe NATO-s. Ashpër e sulmuan sulmin si qeveria, ashtu dhe qytetarët e thjesht francezë, të cilët përjetuan në 2015 një situatë të ngjashme. Donald Trump tha se ata që e kanë planifikuar këtë goditje janë ca dështak të ligj, ndërsa mbështetje për Britaninë në këtë moment të vështirë shprehu edhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Sulmi terrorist në Manchester nuk u parandalua edhe pse rreth 13 komplote për sulme terroriste janë shmangur vetëm gjatë vitit të kaluar fal efikasitetit të shërbimeve inteligjente britanike. Ekspertët e sigurisë po analizojnë se çfarë nuk funksionoi, ndërkohë që Britanisë së Madhe vazhdojnë të vinë mesazhe solidarizuese nga gjithë bota. Për më shumë të ndjekim nga Londra, Arben Manaj. Flamojt në institucionet britanike janë në gjysmështisë pas sulmit më të rënd terrorist në territorin britanik në 12 vitet e fundit. E veçanta e këtij sulmi është se objektiv janë bërë fëmijët dhe të rinjtë e apasionuar pas muzikës pop. Ndërkohë politika britanike ka ndaluar fushatën elektorale për zgjedhjet e parakohshme të 8 qershorit deri në një njoftim të dytë. Autoritetet britanike kanë shtuar masat e sigurisë në mbar vendin dhe ka shtim të pranisë policore të armatosur në qytetet kryesore të vendit. Hetuesit britanik të antiterrorit janë duke punuar për të mësuar nëse personi që kreu sulmin kamikaz terrorist ishte një njeri i cili operonte vetëm apo ka qenë pjesë e një rjeti më të gjerë terrorizmi. Britania ka pasur një rekord të admirueshëm në luftën kundër terrorizmit, që nga sulmet me bomba në 7 korrik të 2005-s, ku janë shmangur afro 13 komplote për sulme terroriste vetëm gjatë vitit kaluar, fal efikasitetit të shërbimeve inteligjente britanike. Ndërkohë nga bota nuk kanë munguar mesazhet e solidaritetit me popullin dhe qeverinë britanike, që nga Australia, Kina, Shtetet e Bashkuara dhe Franca, ku presidenti i ri Macron e cilësoi sulmin një sulm vrastar. Por më e rëndësishme është oferta për bashkëpunim mes organeve të inteligjencës dhe koordinimi ndërkombëtar mes tyre për të gjurmuar dhe shmangur sulme të ngjashme terroriste si ky i Manchesterit, më i rëndi për nga numri i viktimave pas sulmit në Londër në korrik të 2005-s, ku humbën jetën 57 britanik. Niveli i gatishmërisë në vend është në nivelin e dytë më të lartë që prej 3 vjetësh, ndërkohë që aktiviteti terrorist është shtuar e pothuajse çdo ditë ka pasur nga një të arrestuar i dyshuar për organizimin e sulmeve terroriste. Arben Manaj, Top Channel, Londër. Presidenti Bujar Nishani shpreu hidhërimin e tij të thellë për viktimat e pafajshme dhe të plagosurit e shumë të aktit terrorist në Manchester të Britanisë së Madhe. Kreu i shtetit shqiptar u ka përcjell ngushëllimet më të sinqerta familjarëve të atyre që humbën jetën tragjikisht, ndërsa të lënduarve i uron shërim sa më të shpejt. Në solidaritet të plot me qytetarët dhe autoritetet britanike, thuhet në deklaratën e lëshuar prej tij, Nishani dënon me forcë këto akte mizore dhe nxitësit e tyre, duke theksuar se terrorizmi nuk do të arrijë mposhtë dhe gjunjëzojë vendet dhe shoqëritë e lira. Mesazhe ngushëllimi dhe solidariteti vijnë edhe nga Ministria e Jashtme dhe nga Partia Demokratike. Ministria bën me dije se nga informacionet e drejtanishme nuk rezulton të ketë shtetas shqiptar të lënduar. Ambasada në Londër është në komunikim të vazhdueshëm me organet policore, ndërsa ka vënë në dispozicion edhe një numër emergjence për shqiptarët që jetojnë atje. Një sulm terrorist me armë kimike është improvizuar sot si pjesë e një stërvitjeje të përbashkët të strukturave të sigurisë. Stërvitja është pjesë e një programi europian që kërkon të rrisë gatishmërinë në raste të sulmeve të vërteta. Fatmirësisht, ky nuk është një sulm i vërtet me armë kimike të shkatrimit në masë, por reagimi strukturave ka qenë mos e i vërtet për të përballuar një ngjarje të tillë. Emergjencat civile, policia e shtetit, repartet zjarfikse, Ministria e Shëndetësisë dhe ajo e mjedisit morën pjesë në një stërvitje të përbashkët në kuadër të projektit të Bashkimit Evropian Europe Aid për të parë mënyrën dhe shkallën e reagimit kundër sulmeve me armë kimike. Situatat e krijuara u vlerësuan maksimalisht nga strukturat përgjegjëse, që nga rrethimi i vendngjarjes, depërtimi në godinë, evakuimi të personave të lënduar, dhënien e ndihmës së parë në vend dhe deri në çkontaminimin e veshjeve të personelit dhe mjeteve të përdorura. Drejtori i emergjencave civile flet për rëndësinë e këtyre stërvitjeve të përbashkëta edhe në kontekstin e situatës globale. Kjo stërvitje synon që të afrohemi sa më afër realitetit në kuadrin e intensifikimit të terrorizmit në botë, sidomos kërcënimit për përdorimin e armëve të dëmtimit mas. Kjo stërvitje vlen për gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, për gjithë strukturat shtetërore, me qëllim që të mësojnë
për mënyrën e reagimit në përpunimin dhe dekontaminimin e të gjithë objekteve dhe personave që kanë ndodhur në zonën e incidentit. Presidenti Bujar Nishani është nisur drejt Meksikës, ku do të marrë pjesë në punimet e sesioneve të platformës globale 2017 për reduktimin e rrezikut të katastrofave, me ftesë të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres. Kreu i shtetit shqiptar do t'i drejtohet me një fjalim sesionit, si dhe pritet të zhvillojë disa takime të rëndësishme pune, ku në qendër do t'jenë bisedimet për parandalimin dhe reduktimin e rrezikeve të shkaktuara nga katastrofat natyrore. Kryeprokurori Adriatik Llalla certifikoi listën e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste si të pastër. Ashtu siç kishte njoftuar javë më parë Top Channel, kreu i akuzës konfirmoi se vetëm Partia Socialiste kishte kërkuar kontrollin e listës paraprakisht dhe se në listën përfundimtare nuk kishte futur asnjë nga personat që rezultuan problematik. Prokurori i përgjithshëm Adriatik Llalla konfirmoi si të pastër listën përfundimtare të kandidatëve socialist për zgjedhjet e 25 qershorit, por ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e ka përcjellë ende në organin e akuzës listën e kandidatëve të partive të tjera, lista paraprake e Partisë Socialiste sipas Llallës është verifikuar me kërkesë të kryeministrit Rama. Janë mjaft raste të cilat janë kërkuar paraprakisht nga kryeministri i vendit për të verifikuar para se Partia Socialiste nxirrte listën e kandidatëve të saj, të cilët janë verifikuar janë këtyr përgjigjet përkatëse kërkuesit. A rezulton në mund që preket nga ligji të kriminalizimit? Po, ka qenë disa raste të cilët janë këtyr përgjigjet dhe si janë konstatuar nga listat përfundimtare, këto individ nuk janë përfshirë në kandidime. Aktualisht në Tiranë po mbahet konferenca rajonale mbi qasjet hetimore ndaj organizatave që përdorin internetin, tryezë në të cilën është edhe prokurori përgjithshëm turk, Mehmet Akarça. Por siç rezulton ai ndodhet në Shqipëri edhe për një arsye tjetër, siç është kërkesa e autoriteteve turke për të hetuar mbi dyshimet se disa të implikuar në grushtin e shtetit kanë zgjedhur tokën shqiptare për t'u fshehur, por prokurori turk ju shmang mediave. Zoti Llalla, ky hetim do jetë më i gjerë vetëm ndaj personave, po mund të përfshijë dhe bizneset caktuara turke këtu në Shqipëri. Dyshimet e autoriteteve turke se autorët e këtyre veprave penale të këtij grushti shteti për të organizuar Turqi mund të jenë dhe persona që fshihen mbas bizneseve. Kur i thoni persona që fshihen mbas bizneseve, do thotë që do hetohen dhe bizneset caktuara turke në Shqipëri? Në varësi të dhënave që na vjen dispozicion nga autoritetet turke, nga prokuroria turke, normalisht ne do të kryejmë hetime brenda të kapaciteteve që ne kemi, brenda atyre hapësirave që ligji shqiptar e lejon. Pas vendimit që i dha pafajësinë Mark Frokut për akuzën e një vrasjeje në Belgjik, prokurori Belg shfaqi besim ndaj drejtësisë shqiptare, për sa kohë sipas tij kjo çështje nuk është mbyllur ende dhe për sa kohë autoritetet po shkëmbejnë informacione. Vetëm pak orë pas u votuan në parlament dhe u betuan në presidencë, 6 ministrat e rinj dhe zëvendës kryeministria morën zyrtarisht detyrën duke mbritur edhe në dikasteret përkatëse. Të gjithë ministrat e rinj gjatë prezantimit kanë qenë të shoqëruar nga zëvendës kryeministria Ledina Mandia dhe sekretari përgjithshëm i kryeministrisë Ëngjell Agaçi. Ministri i ri i brendshëm Dritan Demiraj mbriti në zyrë rreth orës 11 ku u prit nga Fatmir Xhafaj pas një takimi kortezie dhe prezantimi me stafin për rreth 30 minuta. Xhafaj u largua për t'i lënë zyrën ministrit Dritan Demiraj. Në ditën kur ministrat e propozuar nga Partia Demokratike morën detyrën në qeveri, kryeministri Rama tha se pavarësisht marrëveshjes, PD vazhdon të mbetet rrezik për vendin. Në 25 qershor ata ikin nga qeveria nëse na jepni 71 mandate, tha Rama. Në të kundërt, timonin do ta ketë Partia Socialiste, tha Rama, duke paralajmëruar me ironi për pasigurinë e mbajtjes së alatëve në koalicion. Kryeministri Edi Rama kërkoi 71 mandate nga qytetarët në mënyrë që timoni reformave siç e cilësoi ai të mbetet në duart e Partisë Socialiste. 25 qershor, njerëzit do votojnë a do bëjmë akoma më shumë apo dhe këto që janë bërë do prishen. Është shumë e thjeshtë. Partia Demokratike u fut në zgjedhje, po nuk ne kemi po marrëveshje, po ata janë ata që ishin. Nëse i jepni Partisë Socialiste mbi 71 mandate, timoni i reformave dhe i shtetit është në duart më të sigurta që janë këtu. Nëse jepni në 71 mandate, mund të ketë Partia Socialiste timonin, por kush e di se sa duhet të ketë në prerë për të majtë timonin.
dhe pa rryp sigurie. Duke u kthyer tek reforma në drejtësi, Rama garantoi se me të njëjtin vullnet do të luftojë për të gjitha reformat. Që me të njëjtin fuqi, vendosmëri, kokëfortësi, pasion, që luftuam për vettingun dhe ja dolëm. Ai u kisha thënë do vini dita ty ta votojnë se s'kan ku shkojnë, erdhën dhe votuan. E zhbllokuan. Me të njëjtin pasion, me të njëjtën këmbgulje, siç fituam vettingun, do fitojmë edhe betejën me papunësinë, do rrisim punësimin, do rrisim ekonominë. Për kryeministrin, sot Shqipëria, pas miratimit të komisioneve të vettingut, është një vend më i mirë dhe më dinjitoz në sytë e partnerëve ndërkombëtar. Ilir Metaj është kundër përgjigjur nga larg, po me ironi kryeministrit, ai shprehu kënaqësinë për marrëveshjen e re dhe kërkoi të përshëndetet Rama, që fitoi besimin e Bashës dhe krijuan qeverinë e besimit. Por për koalicionet e reja, Meta tha se LSI është krah hapur, ndërsa përmendi edhe moton e tij të njohur me qetësi dhe dashuri, por këtë herë duke shtuar pa xhelozi. Me qetësi, dashuri dhe pa xhelozi. Me këtë mesazh Ilir Meta doli përpara mediave një ditë pas votimit në Kuvend të Qeverisë së Besimit, siç ai e quan qeverinë Rama Basha. Presidenti i zgjedhur tha se të gjithë duhet të jenë të kënaqur në situatën e re në të cilën ndodhet vendi. Kjo nuk është situatë perfekte, pasi kriza ishte tërësisht absurde dhe e pamerituar për vendin në radhë të parë, por le të jetë, shpresojmë, një mësim për të ardhmen që të parandalohen në kriza të tilla. Së dyti, nëse ka një forcë që jo vetëm s'ka asnjë arsye të jetë të shqetësuar, por që duhet të jetë e gëzuar për këtë marrëveshje, madje më shumë edhe se PS edhe se PD-ja, është Lëvizja Socialiste për Integrim. Për arsye sepse ka punuar gjithmonë për këtë dialog, për këtë stabilitet, për këtë konsensus dhe së dyti besoj që ka qenë shumë e qartë kur ka theksuar që duhet një qeveri besimi për zgjedhjet. Por ai dobëson rolin e LSI-s marrëveshje re politike mes PS-s dhe PD-s? Nuk u bë asnjë qeveri teknike pa Edi Ramën, siç u kërkua. Nuk u vazhdua as me një qeveri politike të mazhorancës. Praktikisht kjo LSI, se kam dëgjuar shumë komente qëllim keqe që kërkojnë të krijojnë idenë sikur është bërë një marrëveshje kundër LSI-s. Në fakt kjo është marrëveshje që ndihmon shumë dhe favorizon Lëvizjen Socialiste për Integrim. Meta la një derë të hapur edhe për një koalicion paszgjedhor. Krahat e LSI-s janë të hapura për të gjithë. E nëse Partia Socialiste kërkon nga elektorati i saj 71 mandate për të dalë forcë e parë, edhe LSI ka gati projekcionet për 25 qershorin. Me rezultatet e zgjedhjeve vendore të vitit 2015, LSI-ja merr të paktën 34 mandate deputetësh në të gjithë vendin. Pritet do të jetë në një progresion ndoshta të pamenduar. Mjafton të them që sipas 2015-s paktën ka 7 mandate të sigurta në Tiranë, 4 mandate në Durrës, 4 në Fier, 4 në Elbasan, 3 në Korçë e shumë qarqe të tjera. Pas votimit të dieshëm të antarëve të komisioneve të vettingut, sot komisioni me përbërje të plot nga mazhoranca dhe opozita nisi nga puna. Komisioni i verifikimit të kandidatëve për vettingun nuk humbi kohë pas vendimit të parlamentit për plotësimin e tij me antarët e opozitës dhe nisi nga puna për të shqyrtuar dosjet e 193 personave që kanë aplikuar për 25 vendet vakante për vettingun e prokurorëve, gjyqtarëve dhe personave të tjerë në sistemin e drejtësisë. Koha e parashikuar në ligj është vetëm 10 ditë dhe brenda këtij afati 6 deputetë mazhorancës dhe opozitës do të duhet të prodhojnë një listë të vetme me kandidatët që kalojnë testin e komisionit të verifikimit. Ky komision do të prodhojë një produkt, një listë përfundimtare, të cilën do t'ja përcjell Kuvendit të Shqipërisë për t'u vënë në dispozicion 2 komisioneve të tjera ad hoc, të cilat janë konstituuar po dje në seancë plenare me vendim të Kuvendit të Shqipërisë. Ligji përcakton zhvillimin e seancave dëgjimore me kandidatët për organet e vettingut dhe komisioni do të dëgjojë të 193 kandidatët, duke i kushtuar rëndësi maksimale transparencës së procesit. Transparenca e këtij procesi është thelbësore, në mënyrë që ky proces të jetë përtej çdo dyshimi, e përjedhoj të gjithë duhet të dinë në kohë arsyet pse janë skualifikuar në mënyrë që të kenë mundësinë që të bëjnë atë që kemi ne për detyrë. Procesin e apelimit dhe ne në mënyrë përtej çdo dyshimi t'i çojmë atë. Këto 10 ditë do të jenë interesante për të parë nëse do të ketë ndonjë kërkesë nga partitë për të hequr nga lista e zezë operacionit ndërkombëtar të monitorimit ndonjë prej kandidatëve.
Edhe më interesante do t'jetë nëse partitë do ta votojnë me 5 nga 6 vota për fshirjen e këtij emri nga lista e zezë në listën e gjelbër që do t'i çohet për votim komisioneve përzgjedhës. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Një vrasje ka ndodhur para pak qastesh në fshatin Rrushkull të Durrësit gjatë konfliktit për një vend parkimi. Një grup shokësh nga konflikti verbal kanë përfunduar në sherrë me thika. 2 prej tyre kanë mbetur të plagosur dhe janë dërguar në spitalin rajonal të Durrësit. Është regjistruar viktime e parë këtij sezoni në plazhet e Gjirit të Durrësit. Idriz Tanishta, 17 vjeç nga fshati Karpen I Maminasit, është mbytur teksa lajë në det pas ditën e së hënës. Së bashku me një grup shokësh, Tanishta, nxënës I vitit të 2 të shkollës së mesme të Maminasit, kishte shkuar pas mbarimit të mësimit në plazhin e Shëmpjetrit në Gjirin e Lalzit. Në kushtet e një deti të trazuar, viktima dhe 2-3 shokë të tij kanë vendosur të sfidojnë dallgët, kurse të tjerët kanë qëndruar duke luajtur në breg. Nga hetimet e para rezulton se 17 vjeçari është shkëputur duke shkuar drejt thellësisë dhe vetëm 15-20 minuta më pas është nxjerrë në breg I pajet. Një person ka humbur jetën në fshatin Shupal të njësisë administrative Zallbastar në Tiranë. Nga hetimet paraprake të policisë mësohet se viktima ka parkuar furgonin e tij në atë rrugës, por pa e siguruar atë me frena dore. Si pasojë e pjerësisë, mjeti ka filluar të zhvendoset. Me ta diktuar, drejtuesi I tij ka tentuar ta frenojë, por pa sukses, duke bërë që mjeti ta tërheqë edhe atë në rënje prej një lartësie 10 metrash, duke I shkaktuar plagë të rënda në trup, si pasojë të cilave gjeti edhe vdekjen rrugës për në spital. Grupi timor dhe ekspertët po punojnë për sqarimin e rrethanave të këtij aksidenti. Një breshku I ka dalë në brigjet e detit në plazhin e Golemit. Banorët e zonës të cilët dërguan pamjet e breshkës së ngordhur në Ti raporton në Top Channel ankohen për shkak të erës së keqe që vjen prej saj. Ata thonë se breshka, e cila peshon rreth 40 kg, ka disa ditë që ka ngordhur, por askush nuk e ka larguar, edhe pse kundërmimi shqetëson banorët dhe pushuesit fundjavave. 2 punonjësit e një shoqërie private sigurimi janë arrestuar në Maliq duke vjedhur naftë nga mjetet që punojnë për ndërtimin e gasjellësit TAP. Në pranga ranë edhe 2 banorë të fshatit Zvezd, pasi në bashkëpunim me punonjësit e sigurimit u kapën në rrugën që çon drejt Zëmblakut duke vjedhur naftën. Policia bën me dije se është një sasi e konsiderueshme. Çështja e kaloi prokurorisë rrethit gjyqësor Korç për hetime të mëtejshme. Dialogu në mes të Kosovës dhe Serbisë nuk pritet të vazhdojë përpara vjeshtës. Lobimet perëndimore ishin për ulje tensionesh në rajon, por zhvillimet e fundit bën që gjua e vjetër të rikthehet në vizionet e reja. Prishtina ka zgjedhje, ndërsa Beogradi ndodhet në një situatë tranzicioni, kur kryeministri Aleksandar Vučić pritet të inaugurohet në krye të presidencës. Të gjithë besojnë se zgjidhja do të vijë nga qendra e Bashkimit Evropian. Ndjekim Idroseferin nga Mitrovica. Dejan Anastasjević I të përjavshme zvreme I cili ndjek situata në Kosovë, thotë se dialogu ka nisur pa vullnet politik. Mekanizmat e BE-s kanë shtërruar për të bindur palët. Në vjesht beson ai do të jenë takimet e para. Nuk besoj se dialogu do të ndërpritet, por do të jetë shumë I ngadalt dhe zbatimi I marrëveshjeve do të shtyhet. Nuk besoj se do të ketë formë tjetër dialogu, pasi është investuar shumë, por duket qartë që palët nuk kanë interes. Marko Savković nga Fondi për Politikat e Veçanta thotë se janë shkëmbyer akuzat të ashpra mes shqiptarëve dhe serbëve, por dialogu Kosovë-Serbi nuk mund të ndërpritet. Skenarët e kundërta nuk do të lenin asnjë banor në Ballkan. Është e rëndësishme që të mbijetojmë deri pas përfundimit të procesit të Brexit. Procesi I zgjerimit do të ishte sinjali më I mirë se ky është një proces I rëndësishëm. Procesi I Berlinit duhet të vazhdojë dhe angazhimi I të gjithë politikanëve të rajonit mund të sjellë shpresë. Pasturët e zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian duket se nuk kanë ndihmuar për të gjetur një paqe më afatgjate për krizat politike në mes të Kosovës dhe Serbisë. Brukseli megjithatë është adresa e vetme që pritet të zgjidhë të gjitha këto tensione. Idroseferi, Top Channel, Beograd.
I mandatuari për të formuar qeverinë e re në Maqedoni, Zoran Zaev, shpreh të kënaqur me bisedimet që ka zhvilluar deri tani me partnerët e tij politik. Në Maqedoni presin që kabineti i ri qeveritar të jetë gati deri në fund të javës. Zoran Zaev shpreh të kënaqur me dinamikën e bisedimeve të krijimit të qeverisë. Ai sqaroi se diskutimet me krerët e partive shqiptare janë në fazën e ndarjes së ministrive, ku sipas kreut social-demokrat mbetet shumë e rëndësishme cilësia e emrave të propozuar. Kjo e fundit, sipas Radios Europa e Lirë, do të jetë çështja finale e hedhur në tryezë. Burimet e brendshme thonë se e gjithë maratona e negociatave mund të marrë fund brenda javës. Zaev mund t'ia kaloj pas kësaj parlamentit propozimin e përbërjes së qeverisë së re dhe legjvënësit mund ta votojnë javën që vjen. Së bashku me 3 partitë shqiptare, socialdemokratët kontrollojnë 67 nga 120 vendet e parlamentit. Zaev ka bërë të qartë se qëllimi i tij si personi mandatuar me formimin e ekzekutivit është të përfshijë të gjitha partitë që siguruan nënshkrimet për marrjen e mandatit. Shanset janë të hapura për të gjitha partitë dhe besoj se edhe shanset e tyre drejtnesh janë të hapura. Qëllimi im është ashtu siç thash, të gjitha partitë nënshkruese të jenë pjesë e qeverisë, ka deklaruar ai. Në mesin e kushteve të vendosura nga partitë shqiptare, të konsideruara të pranueshme edhe prej tij, është integrimi në NATO dhe Bashkimin Evropian, sundimi të drejtës dhe shtetit ligjor, zbatimi plot i marrëveshjes së Ohrit, vendime konsensuale, përgjegjësia e qeverisë së e tjerë. Zaev pritet të zhvillojë dhe një takim me kreun e lëvizjes Besa për të marrë edhe qëndrimin e kësaj partie lidhur me pjesëmarrjen apo jo në qeverinë e ardhshme. Bashkia e Tiranës ka përfunduar punën për një tjetër rrugë të re, këtë herë në njësinë numër 10. Bashkia e Tiranës ka përfunduar punimet për rrugën Kajo Karafili në njësinë administrative numër 10 duke e shndërruar në një aks që i plotëson të gjitha kushtet moderne. Por për kreun e bashkisë Erion Veliaj, kjo nuk lidhet me periudhën parazgjedhore. Ne kemi filluar një seri investimesh në njësinë 10, ajo që ne quajmë një buqet rrugësh, kështu që së pari i kërkojnë ndjes banorëve. Në shumicën e këtyre netve, duke filluar nga qershori deri në shtator, ne do të jemi me gjithë makineritë e rënda duke bërë investime, kryesisht asfaltime. Arsyeja pse zgjedhim periudhën e verës është sepse nuk ka shi, sepse moti është i ngrohtë, sepse asfalti ngjit. Mundohemi të shfrytëzojmë maksimalisht kohën e mirë, por edhe kohën kur njerëzit largohen me pushime. Veliaj u bëri thirrje banorëve të kryeqytetit që të zgjedhin administratorin e pallateve ku jetojnë dhe të aplikojnë për fondin për komunitetin. Sot është dita e parë ku ne kemi hapur aplikimet për investimet në pallate. Bëjmë thirrje të gjithë administratorëve që të vinë dhe të paraqiten, nëse pallati s'ka administrator, ftoj banorët të paraqiten, të zgjedhin administratorin, i cili është punëmbaruari i shumë halleve të atij komuniteti, që pastaj dhe bashkia t'i përgjigjet financiarisht. Në të gjithë vendin, nxënësit e klasave të 5-ta janë testuar sot, rezultatet dalin pas një jave. Ky testim do të vlerësojë nivelin e nxënësve nga shkollat publike dhe ato private. Klasat e 5-ta në të gjitha shkollat në vend janë nënshtruar një testimi për 2 orë me qëllim vlerësimin e nivelit arsimor në ciklin fillor. Gjatë gjithë vitit shkollor, nxënësit kanë qenë në ndrysninë e këtij testimi. Kemi shumë të stresuar, thënë punojnë shumë fort për që të dalin mirë. Mua më kanë thënë që ngel po more 4. Edhe unë shëdi. Që do të përsërisësh viti shkollor. Neve dëgjuam që nëse ngelet te ky testi, bëhet edhe një test në shtator pra në vjesht, e nëse ngelet edhe ai duhet të ripërsërisë gjithë klasën e 5. Nuk jam shumë i mirë në matematikë, por me sa pash testi ishte shumë i lehtë, më pëlqeu shumë edhe shpresoj që të kem dalë mirë. Ishte disa pyetje të vështira, por edhe të lehta. Me detyrimi ishte nëse nuk vim në shtator. Në Agjencinë Kombëtare të Provimeve shpjegojnë se ky testim nuk ka qëllim vlerësimin e nxënësit dhe nuk ka nota, madje nuk është as i detyrueshëm. Nuk është provim në fakt, por është vlerësim, për arsye sepse nxënësit nuk do të marrin një notë, por i gjithë kjo veprimtari zhvillohet për të marrë një informacion në lidhje me arritjet e nxënësve. Në fakt nuk është detyrues për nxënësin, por referuar të shifrave të vitit të kaluar, ne nuk kemi patur thuajse mungesa fare. Sipas drejtores Vrapi, ky vlerësim i nxënësve të ciklit fillor në lëndën e gjuhës shqipe, matematikë dhe dituri do të shërbejë si informacion për përmirësimin e kurikulave dhe mënyrës së mësimdhënies, duke trajnuar edhe mësuesit. Me optimizëm për një marrëveshje të re mes palëve, zbret sot në territorit palestineze presidenti amerikan Donald Trump, edhe pse po pritet me protesta, ai është i bindur se do t'i ulë palët për bisedime të drejtë për drejta, të cilat janë ndërprer 3 vjet më parë. Pasdite Trump vjen në Europë me ndalesën e parë në Rom.
Ditën e dytë dhe të fundit të ndalesës në lindjen e mesme, Donald Trump e fokusoi tek takimi me liderin e autoritetit palestinez Mahmoud Abbas, me shpresën se përballja mes dy udhëheqësve në Betlehem do të ishte, siç tha dhe vetë shefi i Shtëpisë së Bardhë, e frytshme dhe e dobishme. Në bregun perëndimor dhe në Gaza, palestinezët dolën nëpër rrugë për të protestuar ndaj vizitës së presidentit amerikan. Prej 3 vjetësh tashmë nuk ka pasur bisedime direkte mes palëve dhe Trump e pranon se kjo është një prej marrëveshjeve më të vështira, por kam ndjesinë, shtoi ai, se në fund do t'ja dalin mban ndërsa u zotua të jap ndihmën e vet. Jam i angazhuar të përpiqem për arritjen e një marrëveshjeje mes izraelitëve dhe palestinezëve dhe kam ndërmend të bëj gjithçka mundem që të ndihmoj në përmbushjen e këtij qëllimi. Trump sqaroi se presidenti palestinez e ka garantuar se ishte i gatshëm të bashkëpunojë në besim të mirë dhe se kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka premtuar të bëjë të njëjtën gjë. Ai u shpreh i kënaqur që Abbas mori pjesë në samitin e Riyadit dhe u angazhua të ndërmarrë hapat e nevojshëm për të luftuar terrorizmin e për t'u kundërvënë ideologjisë së urrëtijes. Paqja, deklaroi shefi i Shtëpisë së Bardhë, nuk mund të hedhë rënj kurrë në një mjedis ku dhuna tolerohet, financohet e madje shpërblehet, duke i referuar këtu pagesave të bëra nga autoritetit palestinez për familjet e të burgosurve dhe personave të vrarë në konfliktin me Izraelin. Më vonë Trump u rikthye në Jeruzalem për të vizituar memorialin e Yad Vashemit dhe mbajti një fjalim në Muzeun e Izraelit ku konfirmoi edhe një herë se qeveria e tij do të qëndrojë në krah të shtetit hebre, por republikanët theksoi se ky udhtim përqendrohet tek vullneti për të afruar kombet dhe tha se palestinezët janë të gatshëm për paqe. Disa drejtues të lartë të federatave të futbollit, por edhe ish-president ekipesh janë arrestuar në një operacion kundër pastrimit parave në prangaran ish-presidenti i Barcelonës dhe ish-presidenti i Federatës Braziliane të futbollit. Ish-presidenti i Barcelonës, Sandro Rosell, dhe bashkëshortja e tij, Marta Pineda, janë vënë në pranga nga policia spanjolle me akuzën e pastrimit parave. Në operacionin e quajtur Lajme, u arrestuan edhe 3 persona të tjerë, mes të cilëve rezulton të jetë ish-presidenti i Federatës Braziliane të futbollit Ricardo Teixeira. Sipas media spanjolle, çifti Rosell pritet që të transferohet në Madrid, ndërkohë që forcat e rendit kanë nisur kontrollet në banesën e tij në Barcelonë dhe zyrat që kanë në Lleida, Girona dhe Andorra. Mësohet se Sandro Rosell akuzohet se ka mundur të përfitojë 15 milionë euro nga të drejtat televizive të ndeshjeve të përfaqësueses braziliane, duke bërë më pas edhe riciklimin e tyre përmes kompanive të krijuara në vendet e quajtura parajsa fiskale. Operacioni Lajme nisi pas sinjalizimeve të ardhura nga FBI gjatë hetimeve të kryera në vitin 2015 për korrupsionin në FIFA, një vit pas dorëheqjes së tij si presidenti i Barcelonës. Pjesëmarrës në këtë çështje janë edhe njësia e krimit ekonomik dhe fiskal, prokuroria dhe gjykata. Ishte pikërisht gjykatësia Carmen Lamela ajo që urdhëroi kontrollet dhe arrestimin e Rosell. Për më tepër, Lamela urdhëroi dhe sekuestrimin e 10 milion eurove në depozita bankare si dhe të pasurive të patundshme në vlerë 25 milion euro. Kjo çështje duket se nuk ka të bëjë as pak me atë të Neymar në momentin e blerë nga Barcelona, për të cilën Rosell është i akuzuar për korrupsion. Po ashtu nuk ka asnjë lidhje as me denoncimin e bërë nga Fondi Brazilian i Investimeve DIS në të ashtu quajturën çështja Neymar 2. Është Giulio Cambera, i fituesi etapës së tretë të turit të 74 ciklistik të Shqipërisë Elbasan Vlorë. Ciklisti i skuadrës italiane Gargano arriti të triumfojë me kohën 4 orë 16 minuta e 29 sekonda. Me njërë pas tij u pozicionuan ciklistët grek të skuadrës Tablevare Buglos dhe Sulëris, respektivisht me 1 dhe 2 sekonda më shumë se Camberaj. Etapa e tretë e turit të Shqipërisë u karakterizua nga disa shkëputje ciklistësh, por që në fund gjithçka u anullua pasi grupi u bashkua për të qëndruar i tillë deri në hyrje të Vlorës. Pikërisht në këtë moment Camberaj bëri diferencën dhe u shkëput nga të tjerët për të siguruar fitoren përfundimtare të etapës Elbasan-Vlorë. Renditja e përgjithshme e turit të 74 ciklistik të Shqipërisë kryesohet nga italiani i skuadrës Meridiana Kamen Matteo Rabotini. Ndërkaq në mesditën e sotme nisi edhe etapa e 4 të Vlorë-Sarand, e cilësuar si ndër më të vështirat e këtij turi. Ballkani cilësohet si fuqi baruti, por tashmë studiuesit mendojnë se ai dhe jo Afrika është vendi lindjes së njeriut. Deri tani mendohet se ndarja nga majmuni ndodhi në jug të kontinentit të zi, por studiuesit gjetën në Greqi dhe Bullgari elemente shumë të vjetër se sa ato të zbuluara në Afrikë. Shumica e ekspertëve janë të bindur se ndarja e njeriut nga majmuni u bë në Afrikë. Por një ekip studiuesish gjerman nga qendra Senckenberg për evolucionin e njeriut dhe paleomjedisin hedhi një ide të re. Vendlindja e njerëzimit sipas tyre nuk është kontinenti i nxehtë, por Europa, e më saktë Ballkani. Ekipi studimor i udhëhequr nga Madeleine Behme shqyrtoi mbetjet e vetme nga homonidi të cilit shkencëtarët i referohen si El Greco. Bëhet fjalë për 2 fosile,
një nofull e poshtme e gjetur në Greqi dhe një dhëmb i zbuluar në Bullgari. Struktura e brendshme e tyre u arrit të shihej përmes tomografisë kompjuterike. Pas një analizimi të kujdesshëm, studiuesit kanë dalë në përfundimin se fosilet janë më të vjetra se Sahelanthropusi, specia më e hershme e gjetur në Afrikë që mendohet se është 6 deri në 7 milion vjeç. Nisur pikërisht nga kjo pjesë nofulle dhe dhëmbi, shkencëtarët hedhin idenë se ndarja e linjave të zhvillimit mes njerëzve prehistorik dhe shimpanzeve ka ndodhur më herët nga sa mendohej dhe jo në Afrikë, por në pjesën lindore të detit Mesdhe. Deri në një farë pike, kjo mund të konsiderohet si një hallkë e re e munguar që vjen në vëmendjen tonë, thot profesor Nikolaj Spasov i Akademisë Bullgare të Shkencave. Hallka që mungojnë megjithatë do të ketë gjithmonë, vazhdon ai, sepse evolucioni është një zinxhir infinit formash pasuese. Në bazë të madhësisë së nofullës, supozohet se El Greco peshonte rreth 40 kg dhe kishte madhësinë e një shimpanzeje të sotme femër. Shkak për ndarjen e njeriut nga majmuni ka gjastë janë bërë ndryshimet e forta klimatike. Këto ishin materialet e përgatitura për këtë edicion informativ, bashkë miropafshim.